Mirdita, ju informojmë rreth situatës së COVID-19 në vendin tonë në 24 orët e fundit. Kanë vijuar testimet në laboratorin e virologjisë në ISHP për të dyshuar me COVID-19 dhe vazhdon puna intensive e epidemiologëve në terren për gjurmimin aktiv të rasteve. Në 24 orët e fundit janë kryer 282 testime, nga të cilat janë konfirmuar 13 raste pozitiv, përkatësisht 11 raste në Tiranë, një rast në Kruj dhe një rast në Shkodër. Janë testuar 39 personel shëndetësor, nga të cilët ka rezultuar pozitiv 3 raste, kontakte të rasteve pozitive të mëparshme. Gjatë 24 orëve të fundit, janë identifikuar disa raste të reja për të cilat po vijon hetimi epidemiologjik. Në spitalin infektiv, aktualisht po trajtohen 23 të prekur, nga të cilët 5 janë në terapi intensive, njëri prej tyre është i intubuar. Rreth 8% e të prekurve aktiv po trajtohen në spital, kurse pjesa tjetër po ndiqen nga mjekët e familjes. Në vendin tonë janë 266 persona aktiv me COVID-19, ku në Tiranë janë mbi 68% të prekurve, kurse pjesa tjetër gjenden në Durrës, Kamës dhe Kruj. Nga fillimi e epidemisë janë kryer mbi 17.000 testime molekulare dhe serologjike dhe janë konfirmuar pozitiv 1197 raste. Rreth 75% të prekurve janë tashmë të shëruar. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ftojnë qytetarët të tregohen të kujdesshëm duke respektuar rregullat e vendosura për të ruajtur veten dhe të afërmit. Mos neglizhoni shenjat e sëmundjes dhe për çdo shqetësim telefononi në numrin unik 127. Për informacion në lidhje me COVID-19 dhe për këshillim psikologjik, ju lutem telefononi në linjën e gjelbër 0800 40 40.